Reshjet e shiut vijojnë të mbeten problematike për kodrën e Currilave, e cila gjendet në lagjën nr. 1 të qytetit bregdetar. Uji dhe balta që janë të pranishëm, pavarësisht intensitetit të reshjeve, kanë krijuar probleme për qarkullimin e automjeteve dhe vetë komunitetin. Fundjavë ka qenë problematike në këtë segment rrugor, ndonse ditët e fundit janë shoqëruar nga dielli. Në qershor të vitit 2014, qeveria përmes një projekti me vlerë 240 milion lek, nisi rehabilitimin e kodrës që premtonte zgjidhjen e problemit të reshitjeve, por situata mbetet e njëjtë. Investimi i kryer përfshinte sigurinë teknike me rrjeta mbajtëse dhe mbjellje pemësh e bari. Zbatimi i projektit nuk e zgjidhi problematikën. Kodra vazhdon të vuajë pasojat e shpullëzimit dhe të ndërtimeve pa kriter, ndërsa në Bashkinë e Durrësit shprehen se kosto për rehabilitimin e plotë të saj është shumë e lartë. Për këtë arsye, është e pamundur të përballohet nga buxheti i institucionit të qeverisjes vendore. Në mbledhjen e 4 qershorit të 2016, Këshilli Bashkiak miratoi një shumë prej 49 milion lek që do duhet të shërbente për kryerjen e punimeve emergjente nga rrëshitjet në kodër, por as ky vendim nuk e ndryshoi situatën. Problematikën e vuajnë edhe subjekte tregtare që operojnë në gjatësinë e rrugës, nga Bryli deri në Currila. Në kodër, u ndërtua një shëtitore, e cila tashmë është e papërdorshme për shkak të dëmtimit nga rënja masive e dherave në të gjithë gjatësinë e saj. Jashtë funksionit, ka dalë edhe trotuari buz rrugës. Para viteve 90, ky ka qenë një vend tetë i frekuentuar nga dursakët dhe i preferuar për fëmijët. Kjo zonë aktualisht është e rrezikshme për shkak të erozionit. Bashkia e qytetit ndër vite është pallur e pafuqishme për të dhënë zgjidhje kësaj problematike, që përsëritet sa herë që nis sezoni shirave në qytetin bregdetar.